Lideri i opozitës është atje, po. Po çfarë lidera e për zat zotit. Sali Berisha edhe Albin Kurti, ku ka unitet shqiptar, ato duhet me përça. Ky o misioni tyne. Ai djathi i majt. Qysh tek, po po kërësi o ti, një adresë e kanë këta në prapavija, u kupton. Kështu që unë në fillim thash edhe kom marrë dhe mirë filloj. Te kosovarët, megjithatë Berisha perceptohet si njëri prej liderëve që po, e ka njëri prej njerëzve që i ka shit Serbisë naftë me mush tenka të marrë më në vro mu arsimin. Qe qysh personifikohet Sali Berisha te shqiptarët? Mos bane gore. Unë jam kosovar, kosovar që kom jetu në Shqipnin në kohën e Sali Berishës, që o konën ma letë me jetu në Beograd se në Tiranë. Për cilin Sali Berisha je tu folë ti? Për Sali Berishën që domethënë ka thy embargon po, ndërkombëtare duke furnizuar makinerinë vrastare Millosheviqit në Bosnje. Po lini, unë po, nuk po du me dalë nga kontesti. Kosovë, o Zot, pse në Bosnje? 98-a unë Kosovë. Po jo, po foli, po foli për një periudhë pak më herët. Ma herët, të Bosnjës 94 e ka thënë. Po, problemi është që thirrja, kushdo që e ka bo, po këtë rast adresa ma qëllume është, domethënë shoqata veteranëve, se në fund fundit e ka edhe obligim statutar, pastaj edhe Nasimi e tha, dyqysh si ka lidh ti, nuk duhet veç, asi, me thirr veteranët, duhet me shku veç veteranët, jo, pra? UÇK-ja, në fakt, nuk ka luftu veç për UÇK-në, ka luftu për popullit. Pa. Pastaj, protesta në Tiranë, e përmandi njëri nga kolegët këtu, nuk ka të bëj me UÇK-në e Kosovës, ka të bëj me UÇK-në prej atje në jug, domethënë, e Maqedoni që konë Struga atje, se s'pja përmandi emnin, që po nëse nuk po na bën bashk ky moment edhe kjo UÇK, çka duhet na bëj bashk? Kush i bën bashk? Vetëm diçka, përgjigja mendoj që pajtohen gjithë që ne në gjitha periudhat kemi pas individ caktum, si këta dy që i lakum, që s'janë konë bashk. Ti mos mendoj kur ka dalë UÇK në sken, janë konkret bashk. Jo, nuk kemi. Edhe di diçka po do më se je pak më i ri. Pak Në 89-ën, kur janë arrestu vllazit e mi, dhe unë si 13 vjeçar, më jam shpall, armik i vllaznim bashkimit, njerëzit janë frigue, marrë edhe te shpia se po na sheh dikush. Po non, nuk jemi marrë me ato. Se ne, në fakt, kur u kry lufta, kemi menue se çdo gjo ka përfundu edhe kemi falë. Pa ata s'na kanë falë neve. Sepse ata kanë vazhdue me punue me Serbinë edhe për Serbinë. Edhe o konë befasi se unë jem konë studin e juj me kolegun tonë, kur u fillun mu arrestu shpijunat, disa u parqitit befasu. Qysh më pas ka Serbia shpijunat? Po kur o tërhek Serbia nga Kosova?